Ekipi vajzave të futbollit të The Door, ditën e mërkurë ka filluar fazën pregatitore në plazhin e Velipojës. Vajzat e The Door janë akomoduar në ambientet e Hotel Jakaj ku zhvillohen dy seanca stervitore paradite dhe pasdite për të bërë gati për kampionatin e futbollit për femra organizuar nga Federata Shqiptare e Futbollit. The Door ka qenë pjesë e turneut të parë të futbollit të femrave organizuar nga FSHF-ja, ndërsa në muajin qershor ekipi The Door për vajza morën çmimin e dytë në kupën e çlirimit të Kaçanikut dhe në muajin korrik gusht 2009 në Norvegji Norway Cup mori çmimin e parë. Do paraqit denjësisht edhe në ndeshje të tjera. Kjo fazë përgatitore do të shërbejë për vajzat për të njohur më shumë me njëra tjetrën, për të miqësuar, relaksuar, por edhe konsoliduar. Pasi me datën 19 shtator organizohet një turne nga Federata Shqiptare e Futbollit me të gjitha ekipet e vajzave në futboll në të gjithë Shqipërinë, me qëllim identifikimin e ekipeve që do të marrin pjesë në kampionatin e futbollit të femrave që starton më datën 2 tetor, por edhe për të testuar gjendjen e këtyre ekipeve. Trajnerët e ekipit të The Door, Hava dhe Fatmira Gjani, janë optimistë për paraqitjen dhe për fazën përgatitore që po zhvillojnë vajzat. Në vazhdim e përgatitjes fizike të ekipit futbollit The Door në pjesëmarrjen e kampionatit parë që zhvillohet në Shqipëri. Ekipi jonë është akomoduar në plazhin e Velipojës për të bërë përgatitjen fizike mujore për të përballuar me sukses kampionatin e parë shqiptar. Menaxheri i organizatës The Door është e shprehur se ne do të jemi ekip pretendent, pse jo edhe në kupën e vitit 2010. Po, me datën 19 këtij muaji, me 19 shtator, Federata Shqiptare e Futbollit organizon një turne një ditor, i cili synon që të identifikoj gjithë ato ekipet cilët do të jenë ekipe pjesëmarrëse në kampionatin e parë të futbollit, i cili organizohet zyrtarisht nga Federata Shqiptare e Futbollit. Dhe pas këtij kampionati sigurisht do vijë edhe një kupë, e cila organizohet përsëri nga Federata Shqiptare e Futbollit për të vazhduar pastaj me kompeticione të tjera siç është edhe kompeticioni ndërkombëtar, Kupa e Futbollit, Norway Cup. Ekipi i vajzave The Door tashmë është drejt rrugës së një fillimi të mbarë të kampionatit, por edhe të konsolidimit dhe afirmimit si një nga ekipet më të mira për vajza, si dhe një ekip pretendent për kampionat dhe kupë.